I penduari i drejtësis Nureddin Dumani ka dal nga ambientet e burgut dhe në shoqërinë e oficerve të BKH-s është çuar në vendet ku ai ka zhvilluar takimet për marrjen e porosive për vrasjet. Dumanin e kanë dërguar në disa zona në Tiranë, Durrës, në Rogozhin dhe Elbasan, vende këto ku ai ka identifikuar si pika takimi mes personazheve të botës së krimit. Ai është dëshmitari kryesor dhe më i rëndësishëm i SPAK, në raport me tre bashkëpunëtorët e tjerë si Enrik Hoxhaj, Klevi Salla dhe Uglen Halili. Fakti që e kanë nxjerrë në terren tregon se mund të dalin informacione të reja në dritë dhe mund të ketë arrestime të tjera. Dumanin e kanë dërguar edhe në Elbasan për të identifikuar pozicionin e goditjes në 29 mars 2022 në zonën e Paprit. Pikërisht në këtë vend, ai ka treguar trajektorin e lëvizjes, vendin e dorëzimit të një automatiku Kalashnikov tek një person që po rriti atë ditë nga Elbasani në Papër, si dhe momentin final të goditjes me armë nga Taloçela. Pashtu i penduari i drejtësisë ka identifikuar edhe pallatin e Elbasan ku ka zhvilluar takim me Rion Alibej dhe Arian Spahin, nga të cilët ka lidhur një marrëveshje për pastrimin e 7 personave. Dumani ka çuar SPAK-un dhe PKH-n edhe në shtëpinë e braktisur në Krast, ku siç ka treguar në rrëfimin e tij, në atë shtëpi ai ka takuar Florenc Çapjan, Bledar Muçën dhe Ervis Çaushollin, ku së bashku kanë diskutuar planin për vrasjen e Sokol Sanxhaktarit, dhëndrit të ish kryebashkiakut të Elbasanit Qazim Sejdini. Po kështu, Dumani ka çuar SPAK-un edhe tek hyrja e një garazhi në Durrës, ku siç pretendon ai, së bashku me Taloçelën, kanë vrarë për llogaritë të Festim Qolit, Fatmira Dedajin, nën Ervis Dedaj. Në rrëfimin e tij dhënë SPAK, ai ka treguar 10 emra të botës së krimit me të cilët ai ishte takuar dhe kishte rënë dakord për të kryer vrasje. Pjesën më të madhe të vrasjeve Dumani ka kryer me pagesë, duke ekzekutuar shokët e tij të ngushtë me të cilët ai disa kohë më parë kishte kryer vrasje. Nureddin Dumani u arrestua në mars të këtij viti pas një operacioni nga forcat RNA, vetëm 2 orë pas atentatit ndaj Taloçelës. Ai u kap në një apartament në Fier e më pas u dërgua në spital për ndihmë mjekësore pas plagëve të marra në përplasjen me armë të ndodhur në Papër të Elbasanit, ku dyshohet se tendoi të vriste mikun e vjetër. Dumani ka nxjerrë në parë rreth 100 emra të rinj të botës së errët të krimit në vendin tonë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.